Cilësia dhe çmime të produkteve ushqimore mbeten një shqetësim periodik për konsumatorët. Televizioni Adrianet ju drejtua Autoritetit Kombëtar Ushqimor Durrës për të marrë përgjigje mbi disa nga problematikat e përditshmërisë në lidhje me sigurinë e produkteve që konsumojmë. Inspektoria ushqimit dhe operatorëve të biznesit Gjilda Roko pran AKU Durrës e vë theksin të produktet me origjinë shtazore duke këshilluar mbi përzgjedhjen e tyre çdo konsumator. Për sa i përket funksionit që ka AKU-ja, është për kontrollin e ushqimeve për t'i garantuar konsumatorit një ushqim sa më të sigurt. Dhe fokusimi i AKU-s është pikërisht në një ushqim të shëndetshëm nga ferma në tavolinë. Gjatë kontrolleve të ushtruara nga trupa Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, i është dhënë një rëndësi shumë e veçantë të gjitha produkteve ushqimore. Dhe për më saktë, për më tepër i është dhënë produktet me origjinë shtazore, pasi ato përbëjnë problem më serios për shëndetin publik. Ky kontroll konsiston jo vetëm në kontrollin që bëhet në për markete, supermarkete, njësi tregtimi etj., por konsiston dhe në marrjen e mostrave. Mostrat natyrisht janë ato të cilat evidentojnë një produkt, është i sigurt apo jo. Të gjitha produktet të cilat dalin në treg, më parë janë analizuar nga operatorët e biznesit. Dhe kontrolli i AKU-s në stabilimentet të cilat ushtrojnë veprimtarinë për prodhimin e këtyre produkteve, gjithashtu bëhet dhe marrja e mostrave për kontrollin e tyre, konform ose jo konform. Në rastin kur ky produkt është jo konform, atëherë bëhet tërheqja e menjëhershme nga tregu, njoftimi në marketin ku është shpërndar dhe analizimi më pas se ku ka qëndruar problemi i këtij defekti që ka dalë ky produkt. Pra produktet cilat dalin janë të gjitha produktet të cilat analizohen. Konkretisht, nëse të flasim me gjuhën e shifrave, sa janë kontrollet e ushtruara dhe çfarë ka rezultuar nga këto kontrolle? Ka pasur pastaj edhe masa administrative për subjektet në shkelje, si është vepruar? Atëherë, i gjithë plani vjetor i AKU-s bazohet në një plan i cili përpunohet nga drejtoritë rajonale, siç është punuar nga drejtoria rajonale e Durrësit, bashkë me numrin e mostrave të cilat planifikohen për subjektet të cilat prodhojnë produktet të cilat i hedhin në treg, dhe më pas ky plan është i miratuar nga ministri. Dhe AKU-ja vepron pikërisht mbi këtë plan. Gjatë muajit janar në total që flasim, janë kryer gjithsej 376 inspektime. Janë dhënë mas administrative para lajmërim për mungesat të shumta që mund për mungesa që mund të ketë subjekti, mungesa analizë uji, sepse dhe uji është një problem shumë i madh në momentin kur futet në një përpunim. Libretat shëndetësore punojësve, i cili duhet të jetë i pastër nga sëmundjet infektive kur futet në një stabilimend që punon, mund të ketë dëmtime të mureve, të pllakave, të kushteve të higjienës etj. Dhe janë dhënë 99 paralajmërime. Gjatë ushtrimit të kontrollit Autoritetit Kombëtar Ushqimit në për stabilimente të ndryshme, janë marrë gjithsej 45 mostra. Nuk kanë rezultuar të gjitha konform, dhe më thënë, rezultati ka qenë konform normës së përcaktuar. Është bërë azjesim produkti, 2.1 ton produkt janë është azjesuar si produkti pa përshtatëshëm për konsum human. Gjithashtu janë marrë dhe 8 mostra për perimet në kuadrin e kontrollit të mbetjeve të pesticideve në këto produkte. Flasim për futa perime. Pra krahas produkteve ushqimore janë marrë mostra dhe për fruta perime etj. Shpeshherë konsumatorët ngrejnë problemin e skadencës të produkteve të ndryshme, madje shumë herë pretendohet që këtë me denoncime të ndryshme, madje ju besoj keni ndjekur disa në rrjetet sociale, disa mund të jenë pranë institucionit, por zëvendësim të datës së skadencës. A ka pasur raste të tilla në kontrollet tua dhe si është vepruar në SPO? Mua më ka qelluar personalisht për të bërë një kontroll të tillë tek një subjekt në të cilin një qytetar pretendonte se ishte ndryshuar data e skadencës. Data e skadencës të ndrohet në 1000 produkte, po thuaj se është e pamundur. Nga ana praktike? Nga ana praktike. Së pari, qytetari duhet të vërtetoj që e ka marrë këtë produkt
në bazë të një fature tatimore. Dhe në bazë të kësaj fature, domethënë duhet të kesh të dhëna shumë të sigurta, duhet të kesh të dhëna shumë të sakta që ky produkt vërtet ishte skaduar. Në rastet e produkteve të skaduara, AKU-ja ka ligjet dhe bazën ligjore që veprojnë, mbi të cilat është gjoba e cila e ndalon subjektin për të kryer një veprim të tillë. Plus tërheqja e mallit, bllokimi dhe azgjësimi i tij që bëhet i mëvonshëm. Por duhet të ketë bazë qytetari që të thotë që subjekti ka ndryruar datën e skadencës, duhet të japë një faturë tatimore që ka bler këtë produkt dhe ka këtë datë skadence. Aty pastaj vepron AKU-ja dhe ligjet, domethënë ligji i ushqimit e ka të përcaktuara qartë në nenin 68 të tij se si veprohet me produkte të cilat nuk janë për konsum human. Por në përvojën tuaj ka rezultuar raste të tilla. Pra, pavarësisht faktit nëse ka të drejtë konsumatori ose jo dhe e ka vërtetuar ose kjo është një çështje tjetër. Po. Ka raste kur ndodh si veprim. Si ndodh si veprim? Ndodh që ai person që trajton një mall të caktuar mund t'i ndrojë datën e skadencës. Nuk është një fenomen i panjohur, nuk është një gjë që nuk ndodh. Mund të ndodh që një person i papërgjeshëm, se s'mund ta quajmë të përgjeshëm, që ndrojë një datë skadence. Në këtë rast vepron ligji i AKU-s, neni 68, i cili ndalon rrepsisht dhe merr masa drastike deri në bllokim të aktivitetit. Cili sektor është më problematik në thonjë zakon gjatë kontrollëve tuaj? Sigurisht ne nuk mund të bëjmë një përcaktim, nuk po flasim për emra subjektesh konkret. Jo. Po në kryetenis, cilat janë produktet më problematike që le të themi më lehtësisht shfaqen ato pastaj shqetësimin e konsumatorëve mbi sigurinë. Atëherë problemet më të shumta i kanë produktet me origjinë shtazore. Për vetë faktin sepse janë produkte të cilat kontaminohen lehtë. Janë produkte të cilat janë një ushqim i përditshëm për konsumatorin. Flas për gjalpin, djathin, kosin, qumshin e tjerë, të cilat kanë dhe një jetëgjatësi jo shumë të gjatë. Për shembull, gjalpi e ka deri në 6 muaj, një qumësh i freskës, i pasterizuar e ka deri në 5 ditë, një qumësh UHT e ka deri në 6 muaj. Këto janë produkte të cilat kontaminohen lehtë. Dhe është edhe teknologjia e prodhimit. Prandaj ne insistojmë dhe ne programojmë në të gjitha stabilimentet, në të gjitha bagjot të cilat prodhojnë dhe përpunojnë produkte me origjinë shtazore, të kryet analiza përpara se sa të dalë një produkt në treg, me qëllim që ky produkt të dalë i sigurt. Ky produkt shkon tek konsumatori, por në momentin kur një supermarket e merr këtë si produkt, ai duhet të ketë në etiketë janë të përcaktuara qartë se si ruhet ky produkt dhe ky produkt supozojmë për qumshin ruhet në temperaturë frigoriferike 0 deri në 6 gradë. Në bazë të temperaturës që ka të shkruajtura në etiketë, e cila është e përcaktuar në legjislacionin në fuqi, dhe supermarketi duhet ta ruajë në mënyrë të tillë. Pra nuk është vetëm puna që duhet bëja AKU-ja, por është një bashkëveprim dhe një zinxhir i cili vjen nga AKU-ja dhe me subjektet të cilët i tregtojnë këto produkte, për kushtet e ruajtjes, se si mbajnë këto produkte etj. Si duhet të veprojë një konsumator nëse ka një problem me një produkt të caktuar për sa i përket sigurisë, cilësisë që ka? Mund t'i drejtohet AKU-s në çdo moment, qoftë me numrin 1 që ka vendosur Autoriteti Kombëtar Ushqimit në rrjetet sociale, qoftë me një email që mund të bëj, dhe inspektorët kanë qenë në kohë reale për zgjidhjen e këtyre problemeve. Ka rezultuar që kanë pasur të drejtë konsumatorët? Sigurisht që gjithmonë, se nuk është taksative, po apo ka qenë një alarm i rrem? Unë ju thash dhe më parë, qytetarët kur duhet të bëjnë një denoncim të tillë, të cilët kanë të drejtë ta bëjnë të denoncim, duhet të mbështeten në fakte. Pavarësisht fakteve, kanë sjell apo nuk kanë sjell, ne kemi shkuar për zgjidhjen e problemeve. Supermarketet e mëdhaja është e vështirë për të gjetur produktet të skaduara, sepse AKU-ja vepron në mënyrë rigoroze dhe është detyra e saj që duhet të kontrolloj patjetër produktet. Pra le të themi se objektet e mëdha, të tillë si supermarketet ofrojnë produkte më të sigurta. Më të sigurt, po më sepse kanë dhe xhiro më të madhe. Sepse kanë dhe problemet më të ndjeshme i kanë në marketet e vogla, të cilat nuk kanë atë dhe duhet të kenë më shumë kontroll, më shumë kujdes në identifikimin e produkteve.
Këshilla juaj për konsumatorët si inspektorë që jeni gjithmonë në terren, cilat do të ishte në lidhje me produktet që sjellin? Atëherë, konsumatori përpara se sa të marrë një produkt, duhet të shikojë datën e prodhimit dhe të përdoret deri më. Këto janë dy shprehje të cilat janë të vendosura në VKM 434, e cila ka hyrë në fuqinë në fletoren zyrtare, në cilën përcakton qartë kriteret që duhet ketë një produkt, që do të thotë konsumatori duhet shikojë shumë mirë datën e prodhimit dhe datën e deri kur përdoret ky produkt. Duke qenë se shkruhet deri kur përdoret ky produkt, ky tregon që ky produkt është i rrezikshëm nga ana mikrobiologjike dhe duhet ta shikojë këtë datë. Patjetër, në të gjitha ushqimet flas më tepër për produktet me origjinë shtazore, sepse ato janë më konsumatori është më i ndjeshëm, problemet gastrointestinale shfaqen më shumë me këto se sa me një pakë makarona apo sheqeri që s'ka afat, s'ka dense për shumë, se mund të kërkoj dikush për sheqerin, ose për kripën, janë të dyja që nuk kanë, janë të përjashtuara. Pikërish pra, duhet shikoj shumë mirë etiketën që përmban. Dhe aty në etiketë, në një produkt i cili është i përbërë, aty janë edhe të gjitha vlerat ushqyese që ka për 100 gram produkt. Nëse një konsumator dhe tani shikojnë ndjeshmëria që kanë konsumatorit, por çfarë konsumojnë, kalori, kilo kalori e tjerë, i kanë të gjitha të dhënat në etiketën përkatëse. Pra, bazuar te kjo që thoni ju, bazuar në etiketën. Nuk është mirë që të blejmë produkte e zëm qushit që shitet në rrugë apo vezët që shiten në rrugë, duhet të kenë pa tjetër një pikë referenca. Për produktet që shiten në rrugë, ne nuk kemi asë një lojë sigurie se si janë këto produkte. Pavarësisht se dikush thot që produkti im është i sigurt, unë i them që ti me atë produkt ushqe familjen tënde, por nuk mund të ushqesh konsumator të tjerë. A ishë për përdorim vetjak, qofte dhe veza. Unë nuk e di, veza për shumë që del në markete, supermarkete, është duke qenë se janë stabilimente, me risk të lartë, këto kontrolohen gjdo muaj nga anë autoriteti kombëtar të ushqimit. Gjdo muaj meren mostrat për analizusin që është mikrobiologjik, që është salmonella. Dhe ky produkt është i sigurt në tregë, sepse është i analizuar nga ne. Një produkt që është prodhuar dhe shitet në rrugë, nuk ka asë një lojë sigurie. Unë këtë nuk ja uroj asë kujtë që të blej dikush produkte në rrugë. Ju falenderoj. Edhe unë juve.